Mbetemi akoma tek çështjet ekonomike, tek paga, tek rritja e çmimeve dhe mungesa e karburanteve apo rritja e çmimit të karburanteve. Me mua në studio është Ministri i Ekonomisë Besar Durmishi. Mirë se erdhët në Alsat. Mirë se u gjeta, nëse të marr pjesë në emisionin tonë. Para se të hyjmë tek këto temat aktuale që sapo ndoqëm kronikat me çmimet, do duha të ju pyes edhe si përfaqësues i vlenit lidhur me deklaratën e kryetarit të gjykatës kushtetuese Konstantinovski. Si u ndihet ju si vlen kur Konstantinovski sot tha se porosit për gjoba duhet të jenë maqedonisht, pasi është gjuhë zyrtare dhe të gjithë që jetojnë në shtet duhet ta dinë. Vlen deri tani nuk kishte një reagim. Për atë po ju pyes për juve si përfaqësues i vlenit për këtë qendër. Në rregull, atëherë, domethënë përveç gjuhës maqedone se që është gjuhë zyrtare, sipas kushtetutës gjuhë zyrtare është edhe gjuha të cilën e flasin 20% e qytetarëve, pra gjuha shqipe. Prandaj kryetari i gjykatës kushtetuese është ai i cili duhet të mbron kushtetutën dhe jo të kundërshton dhe jo të mohoj të drejtën cilën e kanë qytetarët, as të interpretoj kushtetutën ashtu siç dëshiron ai. Ne do e bëjmë betejën tonë, po ashtu edhe në qeveri, edhe në Ministrinë të Punëve të Brendshme, që ajo e drejtë të kenë dhe t'ju plotësohet edhe qytetarëve shqiptar. Atëherë flasim tani hym në temat e çështjeve ekonomike, për çka dhe jemi sot këtu për të diskutuar për çmimet e derivateve dhe për gjitha çmimet të tjera. Po kryetari i gjykatës kushtetuese duhet që të largohet nga politikat ditore apo deklaratat e politikave ditore, por të jetë në shërbim dhe të mbroj kushtetutën ashtu siç e ka edhe pozicion. Mirë, zë Durmishi, kryeministri ishte kategorik lidhur me çmimet e derivateve, konkretisht se nuk do të shpallet gjendje krize dhe nuk do të ulen akcizat e derivateve. Pse qeveria refuzon të ulë akcizat? Domethënë, ashtu siç e ka përmendur kryeministri dhe si Ministri i Ekonomisë dhe Punës, e ndjekim nga afër situatën me çmimet e karburanteve dhe presionet e mundshme që mund të vinë kundrejt inflacionit, por në këtë moment si qeveri, domethënë, nuk e kemi parë të nevojshme për të shpallur gjendje krize, pasi që për çdo ditë, domethënë që nga kriza e cila është shkaktuar në nivel global, për çdo ditë domethënë jemi në ndjekje të situatës. Pavarësisht që kemi ditët e fundit kemi rritje të çmimit të naftës, analizat tona tregojnë që kemi çmime më të lira të naftës në krahasim me vendet e rajonit. Sa për ilustrim, çmimi i naftës në vendin tonë është rreth 1.39 euro për litër, ndërsa në Shqipëri është rreth 1.79 euro, që është parafërsisht i bie rreth 30% më e lartë se sa tek vendi jonë, po ashtu në Serbi është rreth 1.73 euro për litër, respektivisht 25% më e lartë se sa vendi jonë. Në Kosovë çmimi varion prej 1.52 deri 1.53, në Greqi është rreth 1.59, në Bullgari është 1.41, e kështu me radhë, domethënë të gjithë analizën që ne kemi bërë është që vendi jon ka çmimin më të ulët për litër për derivatet e naftës. Kjo tregon se qytetarët vazhdojnë të paguajnë çmim më të ulët, megjithatë edhe përkundër rritjes së fundit. Po, edhe përkundër rritjes së fundit, domethënë çmimi i derivateve të naftës është më i ulët në rajon. Tha se ndiqni edhe çmimet botërore. Sigurisht se çka nëse çmimet e karburanteve në bursë botërore lëvizin edhe më lart, atëherë do të rishqyrtoni këtë vendim që nuk do të keni masa, apo? Në qoftë se do të ketë lëvizje të tilla, domethënë në qoftë se kriza do të vazhdojë apo nuk do të ndalet lufta që është në Gjirin Persik në mes Iranit dhe Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, normalisht që do të ndërmarrim hapat e më të tjeshëm të radhës me të shka që dalim në krah qytetarëve për të ruajtur edhe standard njësor, po edhe për të mbajtur në gjendje stabile inflacionit që të mos rriten çmimet edhe të naftës, po edhe çmimet e artikujve ushqimor bazë, po ashtu edhe çmimet tjera. Do me thënë, do të sjellim masa apo do të bëjmë kufizime administrative, të gjitha mekanizmat që i ka qeveria, do t'i shfrytëzon që të jetë interesi. Po për momentin nuk është në opcion. Për arsye që jemi duke analizuar dhe për momentin situata është e tillë, pavarësisht rritjeve që ka hasur ditëve të fundit, gjendja është stabile dhe jemi duke monitoruar situatën. Në momentin e parë që do të
haset një situatë e tillë ku do të ketë rritje të çmimeve, aty do të jemi për të intervenuar. Sot, para se të mbi këtu të ju, patëm takim me gjithë tregtarët, patëm takim me gjithë zinxhirin e tregjerëve, konkretisht me gjithë marketet, ku e diskutuam hapur çështjen apo situatën e krijuar të fundit krizës. Do të vim aty tek çmimet, vetëm desha të pyes edhe për karburantet, për shkak se Inspektorati i Tregut konstatoi se nuk kishte parregullsi gjatë kontrolleve që i bën inspektorët pikave të karburanteve. Megjithatë, jemi dëshmitarë se qytetarët u përballën me mungesë të derivateve, kufizime dhe pikat karburanteve që nuk furnizonin qytetarët. Një gjë thot inspektorati, tjetrën gjë thon qytetarët atë që përballemi çdo ditë. Do me thonë, sipas informacioneve të cilat i kemi marrë nga Inspektorati Shtetëror i Tregut, është që janë kontrolluar mbi 300 pika karburanti. Është bërë kontroll në gjithë vendin, në gjithë shtetin, dhe gjatë këtyre mbikëqyrjeve inspektuese nuk është konstatuar fshehje e karburantit, por ajo që inspektorët kanë konstatuar është se rreth 30 pika të karburantit kanë pasur mungesë të karburantit, para arsye që e dim që u krijua në opinion një u shpërndatën informacione që do të ketë krizë të naftës dhe gjithë qytetarët vërshuan tek pikat e karburantit që të i mbushin veturat e tyre, dhe ka pasur në 30 pikat të cilat kanë pasur mungesë të karburantit, brenda pak orësh ata pika, domethënë apo ato pikat e karburantit i kanë mbushur dhe përsëri ka filluar, domethënë, gjithçka të vijojë në procesin normal. Në qoftë se do të ketë një situatë të tillë, apo në qoftë se qytetarët do të hasin një situatë të tillë, në faqen zyrtare të Ministrisë së Ekonomisë dhe Punës, po ashtu edhe në faqen zyrtare të Inspektoratit Shtetëror të Tregut, domethënë mundet të rastin që ta paraqesin dhe menjëherë do të intervenon. Këto kontrole të cilat janë bërë në këto ditë që ka pasur krizë, do të vazhdojnë edhe në ditët në vazhdim, domethënë do të jetë në teren për të monitoruar situatën. Në qoftë se do të ketë një situatë të tillë, mundet çdo qytetar të paraqet në faqen zyrtare me email ose të paraqetet në numër telefoni, qoftë anonim, dhe aty do të jetë inspektorati i Tregut që qytetarët i kanë bërë publike këto zoti Durmishi. Ishin publike në çdo qytet, në çdo vend banim, pikat e karburanteve nuk furnizonin qytetarët. Ju kuptoj, domethënë atë informacion të cilën e kam marrë unë zyrtarësh nga Inspektorati Shtetëror i Tregut. Presim qytetarët që përmes emailit të reagojnë, të dërgojnë, apo duhet këtu të intervenojë direkt Inspektorati? Inspektorati Shtetëror i Tregut nuk është ai që ka qëndruar, domethënë, pasiv, po është ai që ka qenë aktiv dhe ka bërë kontrole, ashtu siç e përmenda, ka bërë mbi 300 kontrole ku është evidentuar në 30 pika karburanti ku kanë pasur mungesë të karburantit dhe për pak orë janë rimbushur përsëri dhe kanë filluar që të jenë funksional. Në qoftë se përsëri do të ketë ndonjë situatë e tillë, atë që e përmenda qëndrojnë në atë që menjëherë do të jetë aty për të intervenuar, dhe ata të cilët do të sillen në formë të tillë deviante dhe do të ju apo mundsojnë qytetarëve që të mbushin veturat e tyre me karburant, Inspektorati Shtetëror i Tregut do të jetë aty që t'i dënoj. Ju thanë se kishin mungesë të derivateve. Atëherë pse nuk u vendosën në dispozicion rezervat shtetërore? Kjo është edhe njëra ndër kërkesat e opozitës. Për arsye se janë rimbushur ata përsëri, për arsye se pastaj ka filluar procesi të vijojë i punës në normalitet. Kishte një njoftim nga pikat e karburantit se ndoshta shteti mund të intervenojë me rezervat shtetërore, apo nuk ka një gjë të tillë, nuk mund të bëhet pa ndonjë vendim? Si mund të aktivizon rezervat shtetërore? Kur mund të përdoren? Në qoftë se do të vazhdon kriza e cila presim që të kaploj e gjithë vendin shkaku i situatës që ndodh në botë, normalisht që si qeveri e përmenda edhe më herët që nuk do të rrim duar kryq. Domethënë, ashtu siç kemi vepruar më përpara, do të veprojmë edhe në të ardhmen, dhe mundet që në qoftë se, prapë e them, në qoftë se do të ketë situata të tillë ku mundet që lufta në gjerin përsi këtë vazhdon dhe të ketë krizë për naftë, për momentin nuk ka një krizë të tillë. Në qoftë se do të ketë krizë të tillë, do të shpallim gjendje të jashtëzakonshme, do të shpallim gjendje krize, do të ngrejmë shtab krize dhe normalisht që atëherë do t'i shohim edhe mundësitë edhe rezerva shtetërore. Por për tani situata është stabile. Sa ka Maqedonia rezerva shtetërore të derivateve? Mirë, tash atë informacion nuk e kam për momentin, por ka mjaftueshëm për të përballur nëse një luftë
që ka nisur atje të zgjas për një kohë të pacaktuar apo? Nuk varet ajo prej neve, më shumë varet se sa do të zgjatë kriza në nivel vendor. Informacionin se sa janë rezerva shtetërore nuk e kam, por do të ketë mjaftueshëm që t'ju del në ndihmë qytetarëve dhe kompanive. Atëherë të kthehemi tek çmimet në përmarkete. Ju gjatë ditës bashkë me kryeministrin keni takuar përfaqësues të marketeve më të mëdha në vend, ndërkohë qytetarët ankohen për rritje të çmimeve, inspektorët thonë se vazhdimisht janë në terren. Sot pas takimit që po vini me përfaqësuesit e marketeve, a i keni lënë marketet me duar të lira për të caktuar çmimet? Për shkak se nuk ka një vendim të prerë, vetëm disa konkluzione nga ai takim? Realisht është biseduar me të gjithë marketet, apo zinxhirit e marketeve, ku është diskutuar për situatën aktuale në cilën ndodhemi, si masë preventive për të marrë, për të mbrojtur, në qoftë se do të kemi një situatë ku do të ketë rritje edhe të çmimeve të derivateve të naftës dhe si pasojë mund vjedhë të rritja e çmimeve të artikujve ushqimor, që edhe si qeveri, po edhe ata si tregtar të ju dalim në ndihmë qytetarëve dhe të arrijnë që të përkufizojnë apo të arrijnë që të ulin marzhën e fitimit të cilën ata e vendosin për çdo artikuj ushqimor. Po ashtu është biseduar me ata që të mos e shfrytëzojnë këtë situatë. Ma herët kryeministri ka pasur takim edhe me edhe me tregtarët të cilët merren me karburant. Më pastaj e patëm edhe takim me gjithë tregtarët me zinxhirin e marketeve që merren me produkte ushqimor që të mos e keq shpërdorin situatën dhe të mos i rrisin çmimet, të mos veprojnë në mënyrë deviante, pasi që do të përballen kontrollet që janë në terren, por do të përballen edhe me dënime në kuadër në kornizë të ligjit, në qoftë se do të sillen në mënyrë deviante apo do të tentojnë manipulime. Po, do të tentojnë që të përfitojnë prej kësaj situate në kurizë të qytetarëve dhe për të mbajtur gjendjen stabile. Pasi që e dini që vitin që shkoi e mbyllëm inflacionin me 4.1%, ndërsa në janar dhe në shkurt në janar ishte inflacioni 3.2 dhe tani në shkurt inflacioni është 2.9. Domethënë gjendje shkon duke u stabilizuar, çmimet, domethënë tregu ka vazhduar drejt stabilizimit të çmimeve. Megjithatë, ka indikacione se disa kompani po rrisin çmimet në mënyrë të pajustifikueshme. 2 muajt e fundit, domethënë që jemi dëshmitar dhe duke i parë të gjithë analizat dhe informacionat që kemi marrë nga statistikat është që tregu ka shkuar drejt stabilizimit të çmimeve, edhe inflacioni ka pasuar rënje. Është fakt që artikuj të ndryshëm ushqimor ka pasur rritje të çmimeve, po ka shumë faktorë që ndikojnë në rritje të çmimeve. Janë produkte ushqimore të cilët janë në berzën botërore, ku ne nuk mundet që të ndikojmë, në qoftë se rritet aty çmimi, automatikisht do të rritet edhe në vendin tonë, po ashtu ka pasur produkte ushqimore të cilët janë të përkohshme dhe ka periudha kohore të caktuara kur rriten edhe ulen çmimet e tyre, kështu që këta 2 muajt e fundit, në bazë të dhënave të cilet e kemi marrë dhe në bazë të kontrollave që janë bërë nga Inspektoria Shtetërore i Tregut, tregon që tregu shkon drejt stabilizimit. Çmimet shkojnë drejt stabilizimit. Zoti Durmishi, sipas llogaritjeve të lidhjes së sindikatave të Maqedonisë, një familje 4 anëtarësh ka nevojë për mbi 67.000 denar për të shtyr muaj. Vazhdimisht si qeveri keni thënë se i keni cilësuar si të fryera këto shifra nga lidhja e sindikatave. Këtë nuk e themi ne, këtë e thuan edhe ata të cilët e kanë formuluar. Pse në listën e tyre janë përfshirë vetëm produktet bazë. Këtë e kanë thënë edhe ata vetë profesorët të cilët e kanë shkruar apo e kanë formuluar këtë metodologji të përllogaritjes së shportës sindikale, ku vetë ata e thonë që nuk është shport minimale, po është një shport mesatare. Realisht aty janë të përfshirë, domethënë, shumë produkte dhe artikuj ushqimor, apo janë të përfshirë shumë shpenzime që një familje nuk i harxhon brenda një muajt. Dhe ne kemi bërë një metodologji tonë ku vetëm tashmë e kemi dorëzuar të Këshilli Ekonomik Social dhe presim vërejtjet dhe propozimet e tyre në qoftë se kanë diçka që të propozojnë rreth asaj metodologjie që do të jetë shport mesatare konsumatore. Ajo shport konsumatore. Ajo shport minimale e tyre sindikale është për të dezinformuar opinionin.
dhe jo për të treguar gjendjen reale me të cilën apo sa ka nevojë një familje që të shpenzon, një familje katërantashe që të shpenzon për një muaj. Çka përmban më tepër ajo shporte sindikalistëve se sa ajo që është bazë? Në bazë të regjistrimit, po, në bazë të edhe ju keni bërë një metodologji, në bazë të regjistrimit të popullsisë në vitin 2021 që është bërë në vendin tonë, 90% e qytetarëve kanë shtëpitë të tyre, që nuk jetojnë me qira, vetëm 10% jetojnë, ndërsa në atë shportën e tyre është të vendosur edhe qiraja. Po ashtu janë të vendosura edhe produkte ushqimore të cilët në periudha kohore nuk është se përdoren. Do me thonë, ata i kanë vendosur që përdoren që gjatë gjithë vitit, ndërsa janë të vendosura edhe shërbime tjera të cilët një familje katërantashe nuk është se i përdor. Dhe në shportën mesatare, konkretisht, të cilën e kemi bërë metodologjin që e kemi përzgjedhur është që kemi marrë edhe çmimet reale. Ata marrin çmimet më të shtrenjta në treg të produkteve ushqimor. Ne kemi marrë një mesatare prej 10 marketeve dhe kemi zgjedhur për një produkt ushqimor, po themi, kemi zgjedhur një çmim mesatar që të jetë real dhe i kapshëm. Sa ka dalë çmimi i kësaj metodologjie që ju e keni për 13% është më e lirë për çdo muaj, pavarësisht prej 8.000 deri në 9.000 denar, pavarësisht është më pak se sa sindikalistët. Po, ende nuk e kemi bërë publike, pasi që presim rreth kësaj metodologjie do të ketë propozime, do të ketë kritika kësaj metodologjie. Pra ju nuk keni hequr nga lista që kanë këta, vetëm keni zgjedhur çmimet. Biles i kemi shtuar produkte, më shumë produkte ushqimore, por thjesht është një shport reale dhe është shport mesatare. Ndërsa atë shport të cilën e kanë krijuar është që më pastaj nëpërmes asaj të krijojnë mjegull tek opinioni, të tregojnë që atë të pavërtetë e cila nuk është tek qytetarët dhe më pastaj të krijojnë politika tjera të lidhin dhe të krijojnë presion deri tek qeveria konkretisht. Kur pritet, ka ndonjë datë kur pritet të publikohet kjo metodologji? Në mbledhjen e radhës që do të mbajnë me Këshillin Ekonomik Social, nëse nuk do të ketë propozime nga anëtarët e Këshillit Ekonomik Social, do të fillojë që do të bëhet publike në atë mbledhje, po ashtu do të jetë edhe shpërndar edhe për opinionin edhe për gjithë mediumet dhe çdo muaj Ministria e Ekonomisë dhe Punës do të informon opinionin se sa ka nevojë një familje katërantashe, sa ka nevojë që të harxhon brenda një muaji, konkretisht një shport mesatare. Durimi që jemi fare, në fond vetëm edhe një pyetje lidhur me sindikatat për të shtunën kanë paralajmëruar protestë, kërkojnë paga më të larta, kërkojnë 600 euro pagën. Sa ka hapësirë reale në buxhet për rritje pagash? Paga minimale ka një formulë, ka një metodologji e cila është në fuqi, ka një ligj që bën për llogaritjen e pagës minimale, ku merren 50% e pagesës së pagës mesatare të vitit paraprak dhe 50% e shpenzimeve të jetesës së qytetarëve të vitit paraprak. Dhe për këtë metodologji, për këtë formulë janë të dakorduar edhe sindikatat, edhe punëdhënësit, po ashtu edhe qeveria, dhe ne si qeveri qëndrojmë prapa këtij ligji i cili është në fuqi, ku kemi harmonizuar tani më vetëm se kemi bërë publike se sa do të jetë paga minimale në muajin që vjen, falni, ku do të rritet prej 1.700 denar në parafërsisht 1.670 denar. Po, 1.670 denar neto dhe 2.400 denar bruto do të rritet dhe do të përllogaritet me këtë rritje për vitin 2026. Kërkesat e sindikalistëve në mbledhjet e Këshillit Ekonomik Social i kemi diskutuar, kemi treguar argumentet tona, sepse në vendin tonë, nga gjithë se 750.000 qytetarë të cilët janë të punësuar si në sektorin publik, po ashtu edhe në atë privat, vetëm 30.000 prej tyre marrin pak minimale. Dhe do të thonë të dhënat janë nga enti statistikor të marrura dhe nga ata 30.000 qytetarë, gati gjysma e tyre janë ata të cilët janë tregtar individual, ku janë vetë të punësuar në kompanitë të tyre dhe e dim që ata nuk varen prej pagës minimale, po kanë edhe të hyra tjera, që i bie diku te 2 apo 3% e qytetarëve marrin pagë minimale, pjesa tjetër është gjithë ata të cilët nuk marrin pagë minimale, por marrin shumë më shumë se sa paga minimale. Për këtë arsye kemi trajtuar këtë edhe më shumë si temë politike se sa si kërkesë reale, vetëm që të krijohet presion ndaj qeverisë. Çdo marrëveshje të cilën do arrin që të dakordohen sindikalistët dhe punëdhënësit, ne kemi thënë që ne jemi aty që të përkrahim, sa i përket sindikalistëve të sektorit publik, ne si qeveri, domethënë me sindikalistët tonë kemi
jemi dakorduar dhe jemi marrë vesh, ku vetëm para disa ditëve, domethënë para se të bëhet harmonizimi i pagës minimale, u morën vesh pagat të rriten në sektorin publik për rreth 11.000 qytetarë cilët janë të punësuar në administratën shtetërore, ku për 3 vite me radhë do t'ju rritet deri në 40% pagat e tyre, po ashtu edhe në shëndetësi, po ashtu edhe në arsim vitin që shkoi, po ashtu edhe me Ministrinë e Punëve të Mbrëmshme, konkretisht me policët, po ashtu edhe në Ministrinë e Mbrojtjes, domethënë i kemi përkufizuar dhe gjithë sektorin publik kemi arritur që të bëjmë marrëveshje dhe të rrisim pagat. Dikun 10%, dikun 8%, dikun 15%, si do që qetë, domethënë kemi arritur që ne të ndihmojmë dhe të përmbushim kërkesat e sektorit publik. Sa i përket sektorit privat janë ata të cilët duhet merren vesh konkretisht, po, dhe ne jemi aty që të ndihmojmë të dipale. Dhe në qoftë se ata do të merren vesh për çfarë do lloj marrëveshje që të arrijnë, ne jemi aty që të gjejmë zgjidhje dhe t'ju dalim në ndihmë të dipalëve, duke e parë edhe interesin e qytetarëve. Mos harrojmë, ne kemi produktivitetin më të ulët në rajon. Dhe për të rritur paga minimale duhet që të rritet produktiviteti, duhet të ketë bazë ekonomike, duhet të rriten edhe parametrat tjerë ekonomik dhe më pastaj të rritim edhe pagën minimale. Sektorin privat, konkretisht punëdhësit i kemi përkrahur, konkretisht përmes ligjit për përkrahje financiare të investitorëve, përmes planit operativ, ku vitin që shkoi 40 milionë euro kemi ndajtur mjete, po ashtu edhe këtë vit do të ndajmë për start-up kompani, për ndërmarrjet e vogla, të mesme e kështu me radhë. Në qoftë se do të sjellim vendim dhe të bëjmë pre e presionit të sindikatave, të sjellim ndonjë vendim ad hoc, duke mos i bërë analizë të gjithë parametrat ekonomik, mikrokompani dhe ndërmarrjet e vogla do të përballen me krizë financiare, për shtok saj edhe kriza që globale që është duke na ndodhur tani, do të përballen me krizë financiare ku do të detyrohen nga 3 apo 4 apo nga 5 punëtorë që i kanë, ti largojnë nga vendi punës. Dhe segmenti kryesor apo ai zhvillimi kryesor i ekonomisë vendit tonë janë kompanitë e vogla dhe të mesme. Dhe në qoftë se ata do të largojnë nga puna person, kjo do të jetë krizë edhe për vendin, edhe për ekonominë e vendit, po ashtu nuk është interes edhe i punëtorëve. Po ashtu nuk është interes edhe i atyre sepse do të largohen nga vendi punës. Zotërumishi, faleminderit shumë për kohën që ndat.